20 dhjetor. Duket se kanë filluar reagimet ashtu siç duhet. Nuk është si Rumania, nuk është si Bullgaria, ende nuk është si Bangladeshi, po qasja, stili aty do të shkojë. Lapajt po i dalin njerëz. Mendohet që po të bashkohen gjithë, Palloshën, siç thotë Lubia, ose të smurin e Europës Juglindore e heqin me thonj nga zyra e tij. Vjedhjet janë skandaloze. Nuk ka ku të shkojë më. Grup i strukturuar kriminal. Duhet republikë e re, zgjedhje të reja, qeveri e re, mundësisht të zhduken gjithë nga politika. 12 miliard dollar në vit buxheti, 10 miliard të vjedhura. Ajo që ka këmbanat e mëdhaja, te Ergys Agasi janë gjetur aparate përgjimi me mijëra orë video regjistrime ndaj Palloshit, Lubisë, nga videot dhe përgjimet më skandaloze. Këto janë duart e SPAK-ut. Fundi ka ardhur, tmerr pa fund, apo fund i tmerrshëm.